O grec, po jashtë, mund të ndodhi që me ne dy? Qysh jam rave? A mund t'a bënjë? Mund t'ga bërë se ta nuk i kryp. Po sigur t'vi ne i gos tjetë këtu t'ma bëjt mua, po thot grek po është t'imi dafën, për nga shtima? A, si djetë, a, kurs ndjetë, vjen a i gos që ma hu vedin krejt kur t'a shë. Nuk pak të më spresh vena dhe i qëra, vërë. E, qëp! Rakëhtarja. O drit, o drit. O shpirt. O, o yllë im. Kur do ta marrësh atë shpiti? Qa me boj shoshi, da të bëjnë tja pliputi, hajde. Qa, hajde. Mosë më qënë këtu, ikë. Ta është një fjera, do të lomka, do të presë natën me këtere maroli, no? Nësë është normal, kjo fasha, mo bro, Us po përshpëritu, po shpërit dashurin! Kjo po përshpërit greku, jo! Dashuri me interes! Nuk pu po shpërit dashuri, që të marri kë shpinë e t'ja marru në shpinë! Po i afrojmë për interes! Kur të marrë në shpinë ti ne, dvi unë të bëjë se kur jam e dashurore, ta marrë shpinë! Merë, që t'ka! E ti trish aty ku ke qenë! Merë ka! E marrë në testament, pa me ratë. Si ma më duhet atë? Që ke më gjithë? O, alë gjithë atë këne parë. O, ju shok, jam me to patat. Po kam. No, duje bre, duje bre. Rakën këtarja, rëshkiti kërktarja. Psi ku shuje.